Nuk jam mirë, më çoni në spital. Fjalët e fundit të korçares që u vet helmua, prindërve u tha diçka tjetër. Një ngjarje e rënd tronditi qytetin e Korçës dje duke shtuar numrin e vajzave të reja që po i japin fund jetës kohët e fundit me fotoksin. Një 19 vjeçare ndroi jetë në spitalin e qytetit pasi ishte dërguar pas mesnatë aty nga prindrit, të cilëve u ishte ankuar se nuk ishte mirë. Nuk ndihe mirë, më çoni në spital. Kto kanë qenë fjalët që tha 19 vjeçarja Erisiola Hoxha i ka thënë prindërve. Vajza e re nga Dishnica e Korçës i ka dhënë fund jetës në mënyrë tragjike. Familjarët kanë thënë polici se Erisiola Hoxha nuk ka patur shenja depresioni apo mërzitje, ndaj nuk dihet sepse 19 vjeçarja i ka dhënë fund jetës duke pirë fotoksin. Vajza deri në spitalin e Korçës ka shkuar me shenja jete dhe aty u kishte treguar prindërve se kishte pirë fotoksin. Por fatkeqësisht mjekët nuk mund të bënin asgjë për ta mbajtur në jetë.